tregom se unë po shoh se ki disa karroca, këto një tri copa paske, edhe ki një aparat. Një aparat. Aparati i dializës është për më dhuru për donacion, për ferizajin. Të me thonë, a je sigur që përdo me donë për ferizaj? Se, 100%. Se këto së ma ke thonë, po si duke kërë erdha onë, ti përdo me dhuru për qytetin ta. Unë me knacin matë madhe, do më thonë një me gashme me dhuru për qytetin e ferizajit. Unë shpesh shkoj në ferizaj, edhe është një qytet që mu vazhdimisht u mjep ngrotësi, po edhe njerëzit nga ana ferizajit të më pëlqejnë shumë. Kështu që unë dëshiroj aparatin të adhuroj për ferizajin. Oh, faleminderit. Primi unë përdu me të falenderu shumë, se unë këto nuk e dita, nuk e prita, po gjithsesi, jam shumë i lumtur që një aparat që kushton shumë, po do me dhuru për qytetin e ferizajit në një prej spitaleve atje. Vlera aparatit, do më thonë parashijet, prej 19.000 deri 24.000. Okay. Është aparat për sëmundjen e dializës, i cili dhuro, do më thonë, donacion. E pres me padurim momentin për me dhuru, kështu që e la pres edhe për krajën tonde, që të shkojmë zbashku dhe të adhurojmë. Gjithmonë, mbështetja jam për ty, gjithmonë, te, dhenë shumë mirë, por këso here për një me jam shumë i lumtur që ti përdo me dhuru diqka. Unë di që të në kohë si bënd dhurata, më i me thonë, se këto janë dhurata që po jebë. Po, këto me një vlerë ka së madhe, po mi e mirë që pi kretë në qytetin të jam, po e dhurojnë. Unë pak me thonë drejtë, jam lokalisë, po që me bo. Labi e kemi edhe një pajisje tjetër e cila ndodhët jashtë, ndoshta i shkon mirë pak me shku dhe me marë pamje, që kushdo qoftë që ka nevoj prej nevojtarve, do me thonë pa pikë problemi mundët me marë. Do me thonë që kjo është aje që? Po, kjo është një pajisje që ka marë donacion nga Gjermania, është do me thonë një katë e cila është për persona me nevoja të veçanta. Edhe kushdo që ka nevoj, do me thonë na imi të gatshëm për me dhuru falas. Okay. Do me thonë edhe këto po e bën dhurat për atë? Po, gjithmonë. Shkurt, më falja dhe pak për qëto pikturat e tua se janë shumë të fuqeshme dhe me plot mesaje. Të regon dhe për qitë pjesë pak se për pas që i bënë bëmjësi, po i edhe artiste shumë e mirë, me sa unë e gjithë, tash nuk di me vlerësu artistat, po. Labi, unë komendos këtë piktur me folën, ja kom dediku, do më thonë, punëtorve, me qenë se dhe mund ka ra, do më thonë, mund shtre me punu në për punat të ndryshme. Realisht po fillojnë për kësaj pjesës të kushien pjesa e durve, do më thonë lullat, njëtën e përdeshme në ajnukëm, i shtypëm, i shtrydhëm për me maru aromat të ndryshme, për shamu parfumi, ose për roba. Tash protokollat për shembull i nukëm, i shtypëm, i shtrydhëm që marrojmë domethënë lëngje. Po ashtu edhe ullënjët. Realisht Zoti ka bu halal frutin me nuk, me shtyp, me shtrydh se nuk ka shpirt. Lejohet edhe është halal. Mirë po, nëse je pronari një kompanie ose agjenci ose firme, për interesat e tu personal, për shembull punëtori jot nëse ka orarin orën 4, nuk është mirë me maj deri në orën 8, se njeriu ka shpirt edhe dallon domethënë prej frutit. Kështu që është mirë frutin edhe njeriu mos mi bë barras, për arsye se fruti nuk ka shpirt, ndërsa njeriu ka shpirt, kështu që gjithë ata të cilët kanë kompani, agjensi ose firma, t'ju japin dashni ma shumë, përkraje ma shumë, respekt ma shumë, mbi gjitha orarin, mos t'ja u keq përdorin, se edhe këta kanë familje, edhe këta janë si gjithë të tjerët, edhe shpresoj që mos t'bojnë kësi lloj shkelje, po t'a respektojnë ligjin. Kjo është një pikturë që është forma e besimit tem, do më thonë është me një mesaj, mos më pështet në muri, se bie të zë. Mos më bështet tek njeriu që vdes e të lë, por më bështetu në Zot i cili është i pavdekshëm që është një. Realisht, muret me një tërmet, dhe më thonë, Zot i mund mi bo kejtë rafsh. Njeriu e ka një afat skadus, dhe më thonë, jetën sa të jetën, në fund, dhe më thonë, vdes, sepse vdekja është ligjivara partë për gjithë njerëzimin. Dërsa Zot i është i gjithanshëm, është i plotfuqishëm, është i pakrazushëm, edhe nuk ka afat, dhe më thonë, është i përjeqëm.